kthyerën. Okej, okay, loja është e thjeshtë. Unë do të bëj një pyetje dhe ju do të tregoni kush e ka bërë. Egli ose Olsi? Kush e bën? Olsi ose Egli? Kush e bën? Okej. Okay? Sa mirë ka dalë kjo foto dasmi. Shikoj çik. Sa mirë. Çka ka funari që është foto dasmi? Foto dasmi bukur. Jo, Egli ti. Po këtë s'ma pranoj se ja kam çu 2-3 herë për koncerte, për poste koncerti. Okej, mi dakor, vazhdo me pyetjen e parë. Kush është më i rëmujshëm? Okej, të dy janë Olsi, dakor. Olsi dasmave. Okej. Kush e ka familje më të çmendur? Okej. Orto për shkës. Rada jote mos shiko atje. E çmendur në çfarë aspekt? Në çfarë? Në plot kuptimin e fjalës. Vetë flit gjumti të Gjon Vjerri. Ne kuptojmë. Ora të çmendur valla. Mi janë kështu. Ë? Janë kështu. O ma, jo. Ai ju e dha një përgjigje plan. Ai ju e dha përgjigje. Jo. Po mos shpejt. Na. Okej. Kush fut më mirë? Kush fut më mirë? Kush fut më mirë? Unë e di që je ti, çfarë do lloj rasti. Për mua je ti. Jepi, s'sh. Hë? Hë? Hë, more. Po mirë, shumë mirë, dole shumë mirë. Okej, mirë. Kompensoj njëri tjetrin. Kush ka thënë të duaj pari? Olsi, romantik i vogël ti. Djali i televizionit ti. Po, duaj pari, po. Kush dëshiron të ketë fëmijë sa më shpejt? Oh, tu po gënje keni, po gënje keni këtu. A flisni me njëri tjetrin darkave? Kur i thua, a je i sigurt që e bën? Po pse s'ai nisë parë pyetjet, ti përgatit ne. Po. Okej, kush gërret më shumë natën? Kush gërret natën? Kush gërret më shumë natën? Asnjëri vëlla. Po asnjëri, po, ai ke djuar ndonjëherë veten në gjumti. Ai ke djuar ndonjëherë veten në gjumti. Asnjëri, po. Asnjëri. Okej, Olsi. Ore, pse s'm thua gjë për këto ti? Kush është më xheloz? Mos e xheloze. Aha, Egli. Egli lere ti se shkon të si menohet Robi për të vetat, e? Unë e tregova dhe këtu më shpil që nuk jam gjelose fare. Nuk është gjelose fare. Ajo tregoj që ti puthe gjithë topin, ajo nuk sa një laf. Që nga gjelose ajo. Ashtë unë si po tjeshtë nuk i lea për... Ti nga ta mesme që duham, jep një shenjë, jep një shenjë. Kush pakua më shpes kur dilni? Një mërë kafsh të rëkove. Mëse ti paguan. A nuk do t'a tregoj, ma. Ja. A nuk do t'a tregoj, ma. Ha? Baj halit paguaj e unë, do me dhe në gjdo herë që dili. A di qa pres nga olë që gjithë thot në legët kemi bashk. Ja. Kush paguaj më shpes, doa një përgjizja? Shiko, tani, ne më shumë nuk paguajm se i kemi me reklama. Keni me reklama, po. Ane paguaj një bashk, dakor. Kush pezon më shumë lek? Okej, shumë mirë janë. Që ngeni këshu të dy. Jam ban i rafsh njëri tjetër. Okej, kush e bën ligji në lidhjen tuaj? Të tregojnë të satë vërtet jeni. Ose lidhje në ligjin tuaj? Të dy. E kam së rëzirët. Lere të dy nuk ka, kjo të një përgjigja. Të dy. Kush e bën ligjin? Hama. A shpit. Nuk besoj që... Jepi më tregojnë të vërtet në ti. Besoj që ligji nuk thuet se kush e bën. Jo, mund të anëzjerës. Ja, pasër është të përqa. Egli, nëzire ti e para modra, se ti e gangsteri, e vigjires, jepi që. Ha? Oke, ja. Ha? Ja. Po te me... Të dy, oke. Po pëse një kaqë velës, o pëse dy? Dy të rëta vëndet i kush? Po, unë kaqë burri, se duke shënë që të një të qaj qikë si këshu. Si përqikë qepis. Si këshu.